egjiptiane, njëkohësisht ushtroi detyrën e zëvendës ministrit në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë që një vit e gjysëm, institucioni i cili ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe për komunitetin tonë dhe ka qenë kyçe si mandatin më herët edhe tashti. Pika kryesore e programit Partisë Liberale Egjiptiane është pika e parë, pra është arsimi. Neve në kanë bërë disa punë pa sukseseve tona që i gëzojmë në gjatë mandatit kalumë, në kanë bërë edhe disa punë pa u kryu, pa u përfundu, dhe sigurisht se programi jonë me ndonë vazhdimin e punëve tona. Punësimi është qashtje shqetësuse, ende vazhdojmë të në shqetësoj, jo vetëm komunitetin Egjiptian, po në përgjësi në Kosovë, mirë po na, si që ceku edhe kryetari mandatin, gjatë mandatit kalum, kemi mbi 25 që janë praktikantë a kontrat mbi vej për të punësun, që janë në për institucionë e nivelit të lokal dhe qëndror, dhe neve nuk përfundojmë këtu, mendojmë dhe jemi të bindun se mandati i ardhshëm do tjetë fuqishëm i suksesit për Partinë Liberale Egjiptiane, për komunitetin egjiptian dhe synimi është të arrisim punë tona që në kanë betë në gjysë. Zotëri Laja. Po, unë spori desha të rikëthejmë pak të sukseset e ishtë dëbëtetit bëjqë, cili përmend një pak mërët njëra nga ta ishtë dalje nga strategia. Kam qenë pjesë e strukturave të Pelesë, aso kohë si sekretari për gjithësërëm, dhe kam qenë takimin direkt me kryeministin aso kohë Isa Musafa, i cili edhe ka qenë kunder dalje sonë nga strategia, përshkak se nuk ka qenë një sigur që qeveria mund garantoj implementimin e ligjeve egzistuset cilat ja garantojnë komunitetit egjiptian barazin qofë në punësim apo në edukim përshkak të mendësisë në Kosovë. Besoj që pyetja është çka që dolem nga strategjia. Ka qenë dalja e strategjisë vetëm luftimi i akronimit, nga se akronimin e dim jo vetëm institucionet, mirë po edhe mediat edhe në jetën e përditshme akoma të vazhdon tjetër. A do të thonë cila ka qenë strategjia e dytë që ne kemi parapasur ku nëse dalim nga strategjinë kemi vendosur të punojmë një strategji të veçantë nga komunitet për komunitetin egjiptian e cila nuk ka ndodhur. E dyta ishte domethënë njëra nga sukseset ka qenë edhe regjistrimi i studentave. Nëse hym në website-in e Ministrisë Arsimit, ku Zoti Brisha veç ka qenë zëvendësministër, ne i kemi dhënat për regjistrimin e nxënësve në vitin 2018 dhe 2019, dhe nëse marrim nivelin e studentëve, gjithsej në Kosovë janë të regjistruar 3 ferma dhe 4 meshkujt, komuniteteve RAE, ku edhe nuk specifikohet, do të thonë se në rrugë bashkëlirë. Nuk ekziston RAE, s'ka RAE. Është në raportin e ministrisë. Cilën raport? Nëse lexon në raportin e ministrisë tonë, do të thonë, tipi që regjistruan më shumë se 100 studentë, raporti i ministrisë thotë që në nivel Kosovës 4 studenta janë në PEJ, edhe 3 studenta janë në Universitetin e Prishtinës, 0 në Universitetin e Prishtinës. Kush janë RAE për ty, fitëm? Ministria e Arsimit, është raporti online. Kush janë si pas tira? Tek ende nuk kemi kalu tek qështja arsimit. Mi që du më thonë, në mos t'japim shifra, kur vetë ministria, du më thonë i ka 7 studenta në nivel Kosovës, ne thajmi që kemi parë. Nuk është të vërtet, nuk është të vërtet. Dokument publik, së është të hartuar në Ministria e Arsimit. Zotri Lala, ishim tek qështja e punësimit. Po, unë besoj që gjatë mandatit kaluar, kryesisht në mandatin kur Partia Liberale Egjiptiane dhe ka pas disa zëvendësministra, njëri nga ta ka qenë në APL dhe ka mund punë pak më shumë të forë modalitetet këtë punësuar në komuna kyçe ku komuniteti egjiptian është më numër më të madh. Praktikant nuk është gjithë ajo punësimi gjatë gjithë mandatit të fundit të PLS-s, unë asnjëherë nuk e kam dëgjuar ngritjen e zyrë për implementimin e ligjit për shërbim civil. Faleminderit. Mund të citoj. Po nëse kam drejt, është unë jam shumë krenar dhe lumtur se kam dalë prej strategjisë, një strategji e cila ka qenë në radhë parë dignitetin që ju keni tash po thirrni, ja kemi kthy dignitetin komunitetit. Përkundrazi kemi implementu ligjet në fuqi, kemi ja të arritur atë krejt çka janë bazuar në ligjet dhe në kushtetut. I kemi ikë një dokumenti që është terciar i parancishëm. Pyeti komunitetin Ashkali dhe Rom, sa ata janë të kënaqur me ekzistencën e tyre. Sa i përket punësimit zoti Lola, ne kemi arrit mjaft mirë. Edhe veçanërisht është mirë me publikuar dhe me ju treguar njerëzve që edhe ty të kemi punsuar. Dhe ti ke qenë pjesë e bordit të lotarisë, sa ka qenë për 2 vite ki marë rrugë, sa ki qëndru në Ungari, dhe ke qenë pjesë e kontributit tonë dhe insistimit tonë marveshje, di që s'ka qenë punësim, por ka qenë një kontribut që sot do pak me të një mu, dhe ti tash kthehesh dhe e ankuash për papunësin e njerëzve. Tu ka dhanë se cila mundësi edhe ty personalisht, me va kontributit. Ne po flasim me përgjëtësit flotë, kemi 10, 3 dhe njerëz që kemi punësu. Ato që apo e thojnë, kemi 3 planet të format të njërës punësimit. Ligji për shërbimin civil, ku po një spot ku thotë do të nxjerrim akte, të lutem, akte nën ligjore për ligjin për shërbimin civil. Një thoi zotin Lala, ligji ka ndryshu në tërsi, nuk ekziston më, po është ligji për shërbysit e lartë, më është ndru ligjin tërsi, edhe kjo ka ndodhë falë asaj që na e kemi nxjerë rekomandime në kuvant, ku e kemi monitoru ligjin, dhe subvencione dhe sektorin privat. Do më thonë, e kemi në planin tonë, njëra e din që ka vështërsi,
por ne duhet punojmë shumë gjatë që ta mbrojmë nivelin dhe na e dimë se si jemi teknozën, por është mirë me sen korrekt. Se të paktën, nëse dikon tjetër se kemi punuar ju. Zotë Berisha, do të kalojmë RDK, RDK mund të akuzohet për çka do, por nuk mund të akuzohet për mbështetje të akronimit RAE. RDK ka qenë i vetmi faktor, i vetmi faktor që ka garantuar mos respektimin e kësaj strategjie dhe mos mbështetjen e implementimit të kësaj strategjie. Do të bëni me u kthyn strategji apo çfarë? Vetë sta din opinion. Jo, mos ti ka qenë. Nëse dojna më dëgju, vetoni në dëgjim vetoni. Jo, vetë sta din opinion. Është minuti i mirë replikës, duhet më dëgju. Si është dëgjohen ti? Është. Po jo, a dëni më kthyn strategji? Jo, jo, më shpjegoj, se jo. Apo ajo? IRDK. A më kthyn strategji ajo? IRDK është mund të akuzohet për çka do, jo për mbështetje. Jo për mbështetje, jo për mbështetje të strategjisë RAE. IRDK, ju keni qendruar. IRDK në kuvendin e Kosovës, IRDK në kuvendin e Kosovës. Jo. Edhe gora zëdhurët, është minuti i replikës, ju lutem. Edhe mirë po tregoj. Jo, nuk është. Edhe gora zëdhurët që bëhen po si RAE bëhen. Jo. Jo. Jo, s'bëhet. Nuk shkoj. Mision kushtetues ka qenë zotin e Zira. Edhe na sot jemi në gor. Është minuta i replikës. Në gor me minuta i replikës. Ose respektojmë minutën e replikës ose s'ka debat. Se s'ka debat, në apëllaf, në trego, po, minuti në replikës. Strategji apo jo? Pytit, unë e për... Zotri Berisha. Okej, unë e për s'na gabu, nësë i mendojnë që të të më këthi. Jo, jo, ne nuk do të këthemi në strategji, për kundrazi i RDK, në dëgjë mirë, më mbaj shenime dhe unë tregoj. I RDK ka qenë kundër strategji sraje. I RDK gjithmon ka qenë kundër strategji sraje. I vetëmi përson rena i RDK-s, i vetëmi përson rena i RDK-s, që ka morë pjesë në programe raje është ishë sekretari i RDK-s vetëm Berisha. Lutem të më sqaroj çështën e strategjisë. IRDK ka nxjerr rekomandimin për cilin ka dalë komuniteti egjiptian. Sot është shtrëngues, është zëvendës ministri i partisë në pushtet, shkon në komunë apo në monitorimin e implementimit të strategjisë. Është lezuar në program. Është jo shumë mirë me lezuar këtë program. Është zëvendës ministri i kësaj partie, shkon në komunat e Kosovës sikur në Stok Rovec, edhe bën monitorimin e implementimit të strategjisë. Egjiptianët kërkojnë ministri që i kishtë ku e ki detyru Egjiptian kërkojnë strategi dhe veçanë. Egjiptian kërkojnë strategi dhe veçanë. Po të në të vitër për strategjin. Egjiptian janë njoftur me kushtetut, me lize. Jo për shkak të e, se më pohen për njënjot Egjiptian me kushtetut si deklaru Egjiptian. Unë si jam dhe Berisha, unë deklaruan e sekretarin. Rreziku më i madh është që këto monitorizimi egjiptian vetë me uasim i lu. Ti as nuk deklaron zoti Krasnici egjiptian. Merë profil pjesë këtu. Merë, jo, fshoj zëdore, nëse merr hodat ti marr në pushtet. Që 5 vite zoti Krasnici ku ke qenë ti në mbrojtje të komunitetit egjiptian? Çfarë ke bën? Cili ka qenë angazhimi yt? Ty ta kanë një mandati me mbrojtje egjiptian. Okej, unë kam vazhduar me mbrojtje. Ti çka ke bën? Ti nuk i mbrojtë asgjë. Ku identifikoj ti me egjiptian? Çfarë profilin e zotit Krasnici? Profilin privat. Unë jam sekretari i partisë, kam qenë. Është në burr dhe ku ka një reagim për më të vetmin për komunitetin egjiptian. Urnone, verifikone, dhe se zoti Krasnici. Nuk reagojnë Facebook. Ka mbrojt interesat aty, ku mbrojt interesat. Unë të kërkoj folje publike në nëse ti. Tregon kur ka hyrë në OKB dhe ka prezantuar. Nuk ja kombajt agjendën. Jo, duhet të mbajë zotin se agjendën unë zotin e. Tregon atë çka kimë bë zotin e. Unë po tregoj, po duhet të dëgjoj. Ka primi si unë. Duhet të dëgjoj. Ti duhet të dëgjoj. Shef e programin. Ti duhet të dëgjoj. Ky nuk është debat, ky nuk është debat. S'është debat, ky është debat. Çfarë? Po do të kuptoj çka është strategjia. Tregon zotri Berisha. Ti nuk e ka zotuar identitetin e gazetarit. Ju lutem, ju lutem. Zotri Berisha, do të kalojmë te një çështje tjetër me rëndësi, zotri Lala. Si është një çështje studenti që mirë diskuton. Do të kalojmë për refuzim. Do të kalojmë erza vend ministri, i cili ashtu që pas apo dhënë ato se nga. Tregon ani çka keni më bëu për kategorinë më të ndihshme që janë refuzat që 20 vite. Zotri Berisha, unë kam bëu kthimin e refuzatit nga mali zive ton. Kur? Unë kam bëu mali. Ti ke votuar në asamble komunale. Jo, dënë mos harru, dënë mos harru, është replik, është sulm direkt. Unë kam qenë zëvendës Kristus, unë kam qenë zëvendës Kristus. Vetëm një sekondë. Vetëm një sekondë. 30 sekonda. Vetëm 30 sekonda. Unë kam qenë zëvendës, unë vetëm 30 sekonda lutem. Në rregull, do të kalojmë tek çështja e arsimimit. Është njëra ndër është kogja i ulët niveli i vedisimit se sa i rëndësishëm është arsimimi. Çka konkretisht plani, programi do të garoni në zgjedhje?
një temë kohë gjamë rëndësi. Sigurisht, unë thash edhe në fillim se arsimi ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe për neve, për komunitetin egjiptian. Mirë, po unë mendoj se shokët e mi fillimisht duhet me dëgju me vëmendje edhe kur të bëhet një pyetje me qenë vetëm pyetje. Unë po shoh se këta janë kohë vetëm strategji edhe s'kan kur gjë tjetër, me sa po ka qëllimi të më kthej strategji më së ndaj. Çka ki bëu për ndalimin e arsimit? Unë kuadër të studentëve të arsimit, jo të studentat, po të kam qenë shumë aktiv. Sa ka numër të nxënësve të praktikës mësimi? Ashtu mundsi më dëgju. Një të formë debatit, një të strategji debatit. Prej fillimit, për unë ka marrë pozitën, do të thotë ne kemi pas marrëveshje, kemi bë marrëveshje me konviktë dhe menzën e studentëve pranimin deri në 50 studenta në konvikt dhe në menze. Kë ka qenë marveshja ditën e dytë kër unë kam fillu punësimin. Pastaj, unë kam vizituar gjitha drejtorit e arsimit në gjitha komunat ku ka shtrirë komuniteti egjiptian, kam vizituar gjitha shkollët dhe lagjet ku ka shtrirë komunitetim. Unë prej aty kam po që fatkeqësisht në drejtimet që ne mendojmë si janë me perspektiv, si që janë mjekësia, shkollat mesme, mjekësi, gjimnaz dhe drejtimet tjera me perspektiv, kemi pas numër shumë të pak. Dhe prej aty të ka lindë ideja që të nxirret vendim për regjistrimin e nxënësve në shkollat mesme dhe me pëlqimin, me kërkesën time dhe me pëlqimin e ministrit, kemi nxerë vendim për regjistrimin e 5 nxënësve në të gjitha drejtimet përveç atyre me norma të rregullta. Kjo ka qenë një prej suksesave tona dhe sigurisht na nuk kemi ndalë asnjëherë. Kemi marrë me probleme të ndryshme, jemi ballafaquar me probleme të ndryshme dhe misioni jonë është që fëmijëve tonë, nxënësave tonë, të komunitetit tonë, t'ju japë mundësi më të mira, të ketë lehtësime në proceset mësimore, zhdukje në analfabetizmit dhe gjitha këto ne i kemi kryer këto punë. Mirë, po mandati i ardhshëm do të jetë vazhdimsi e punës tonë dhe angazhimit tonë. Zotri Lala. Duhet me bëni një replikë të çështja e refugjatëve të kthyer. Mandati tim si zëvendës kryesues i kuvendit komunal kam qenë përfaqësues politik i komunës 5 për kthimin dhe është bërë kthimi i refugjatëve nga Malizi. Nga Malizi. Ky çështje pa informuar, unë kam fal. Un kam ngrit zonin kundërshtuar me ardhmë. Cila ka qenë proces i kundërshtuar me ardhmë? Absolutisht asnjëherë në proces nuk ka qenë komunitetit në Gorozdet, sa ti kujtohesh. Absolutisht asnjëherë nuk ka qenë. Me votim tonin, atë votim, votimi im, shotin Blagoj atje. Jo, votimi. Po e kthejmë. Fillimisht ka qenë e planifikuar me votimin tonë në sistemin, ka pas të lashën në qytet, kryetari i komunës ka lëviz në nivel tjetër, ka qenë e pamundur ne kemi thyr. Apo na drejtohen se shtëpia këta kanë ndërtuar për 5 vite në për Normal që pranoj. Qëka ki parapon programit? Cela është pika programit sot refugjat pas 20 vite? Qëka ki parapon tim program për tim? Jemi tek tema e arsimimit. Jo, në sështë e arsimit, visë të sështë njësë. Janë arrumur ata njerës që në arrusë që egzistuin. Sot kemi numër të madhë të fëmijëve që të praktisin edukimin obligativ në Kosovë. Edhe këtë që ka bëhë këtë zëvendës minister është mi vizitu drejtorit. Unë e pysë sot publikisht, cili është uzimi administrativ që e regullon këtë qeshtin, ministrin që ti këtë dheqë. Ligji për që është të obligu shumë shkollimi fillor. Po, mandi është para pa një praktisim e qytetarve, e fëmive të komuniteteve, cilë është strategia? Jo, cilë është? Strategia për ndalimin e praktisis. Qka ka bëgjë për ato? Ski asë një praktisën sot në shkollë. Qështë ski asë një praktisën? Ki praktisën e pej, ki praktisën e gjako. Ku do që ka pej? Ku do që ka pej? Ju një një pej, komuna, ju një pej, a kom pej? Ju një pej, Cilët janë shkaktorë? Cilë është arsyeja pëse se në regjistru në të rrëtë? Arsyeja se ju s'ke gënu. Faktorë është të gënu një nuk i vota. Nuk është praktisja, jo. A dinë cilë është? Jo, është në katë se komunitetin të taja pëse taja votën ku je për faqën se vizitu. A dinë pëse, a dinë përgjëtësi e gënu? Mas. Ju thuni kena regjistru shkaktorë? Mas, kush ka regjistru fmi? Kush është ma jafër me kërë regjistru? Nivel Kosovë, jo nga ministria e arsimit është për juve, për juve. Unikont. E që ka bëti për 5 vetë? A ka mundësi? Që ka bëti për 5 vetë? Sot statistika.